Ivan, në qofë se nuk shikoj një protokollin sot, se çfarë kishte në lojë, ishte shumë e vështirë të dallonje, ishte ai ekipi i parë apo ai ekipi i dytë? Jo, kjo kjo ti po pozitiv. S'kemi ekipi i parë, ekipi i dytë. Kemi jo, jemi gjithmonë 25. Po, jemi Skënderbeu dhe un kam 25 lojtar. Bravo sot për lojtarët me pak minuta, si mund të them. Luajm mirë, serioz, kjo është për mua shumë rëndësishme. Ishim shumë agresiv, ishim vrapoj mirë. Shënoi 4 gola, kjo është shumë pozitiv. Do të thon tani kemi edhe 4, më fal, edhe 3 në ndeshje. Filloi pak edhe jemi lodër, kemi lojtar me kartona, kemi lojtar edhe pak me pak si të them shqip problemat, po. Tani duam gjithë lojtarët të bëjmë gati. Sot ata tregojnë fusha, jemi gati. Edhe kjo është pozitiv. Po duket sikur edhe ky grup i funksionon e mirë, 4-4-3-shi. Duket sikur është kthyer në sistem tek Skënderbeu. Po deri tani ti je drejt, po deri tani jemi mirë, po, jo vetëm sepse jemi shënoi sot 4 gola. Edhe me vrapim, me disiplina, me agresiviteti, edhe pastaj fundit edhe erdhi edhe golat. Rashica Nikaj nuk do të jetë në ndeshje me Partizanin, ju shqetëson ky fakt? Kjo është lajm i keq për ne, por kjo është situata. Domethënë tani jemi vetëm mendoj si do reagojmë neve, si do gjejmë një opsion mirë prapë për ne. Patjetër mungesa Nikaj me kartona edhe mungesa Rashica me dëmtim është minus për ne, por prap jam edhe pak qet sepse atjera lojtarët ata tregoi profesor edhe neve jemi gati. Kjo është e plus. Mos është Muarem dhe Mozes dy nga ata që do të jenë gati së bashku me Nikaj? Po ne se shikojmë, por në faza sulmues kemi ti e drejt Muarem, kemi Mojse dhe kemi Ivanit. To tre lojtar plus Lika është gati. Me Frenki do zoti se edhe Frenki është me pikputje deri sot. Do gjem opcion. Видно, это камера.